Mirë mbrëma nderuar televizionistë, ju flas si çdo të hënë të martë mërkurë në orë 22, kësa jere jo nga studio opinionit në Tiranë, por nga Duomo 51, një restorant në zemër të Manhattanit, në kratë Rockefeller Center dhe mbrapa kishës famshme të Manhattanit. Jemi, pra, e kam zhvendosur studion e emisionit opinion këtu për të ndjekur zgjedhjet amerikane. Dje, deri në orët e vona të natës me orën amerikane dhe në orët e para të mëngjesit, po thuajse i gjithë New Yorku ishte në qendër të tij, pra në Times Square dhe në zonat ku ishin vendosur skrinet e mëdha për të parë se kush do të ishte presidenti i ardhshëm i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Por duket se ajo që ka qenë një surprizë shumë e madhe për ne, nuk ka qenë një surprizë e madhe për amerikanët. Donald Trump është rikthyer në shtëpinë e bardhë mbas 4 vjet mungese, pasi kishte humbur vitin 2020 me Joe Biden, jo vetëm me një numër shumë të madh votash, gati një lloj rekordi, por rreth me 5 milion vota popullore më shumë se Kamala Harris, me një numër shumë të madh fitoresh, madje në të 7 shtetet që konsideroheshin shtetet pra ato që vendosin rezultatet e Shtetit Bashkuar të Amerikës të zgjedhjeve amerikane, por njëkohësisht edhe me një mbështetje që ishte e pabesueshme për ne. Në fakt, duket se lajmet që shkojnë që vinë në Europë, lajmet që transmetojnë mediat ndërkombëtare nuk janë realisht ato që ndodhin në Amerikë. Duket se zgjedhja e Trumpit, më shumë se sa nga problematika e politikës jashtme botërore, është dominuar nga ekonomia e Shteteve Bashkuara të Amerikës, nga zhvillimet e brendshme amerikane, kur thuajse 40% e amerikanëve kanë pasur si prioritet situatën ekonomike, rreth 13% të tyre kanë pasur si po quaj zgjedhje ose si prioritet në votim çështjen e abortit dhe 11% atë të emigracionit ilegal. Vetëm 3%, natyrisht këto janë të dhëna që ndryshojnë nga një poll në tjetrin, vetëm 3% kanë qenë fokusuar tek politika jashtme amerikane. Ne do jemi sot në një transmetim në pjesën e parë dhe në pjesën e dytë të fokusuar te zgjedhjet amerikane me shqiptarë amerikanë dhe gazetarë shqiptar që janë duke i ndjekur zgjedhjet këtu pra nga New Yorku, ndërsa në pjesën e tretë do kemi një portret të presidentit Donald Trump, i cili bëhet ndoshta mbas 2 shekujsh i pari president që rikthehet në detyrë mbasi ka bërë një pushim 4 vjeçar dhe kishte humbur zgjedhjet presidenciale, se do 2020. Në fillim të emisionit jam me Drita Neshon, mirëmbrëma mirë se ke ardhur, dhe Badona Xhiun, mirëmbrëma mirë se ke ardhur. Ky është ose kjo është, po themi, nuk di si kush është fjala shqip tamam, por kjo është stema ose pjesa e adhezivit që vendoset për ata që kanë votuar. Ai votet 2024. Votime të cilat mendoheshin që do ishin shumë afër, por që në fakt rezultuan shumë më të thjeshta për Donald Trump. Nesho, ju keni ndjekur me vëmendje, keni kryer edhe sondazhet tuaj për zgjedhjet amerikane, çfarë ndodhi? Pse Europa edhe pjesa tjetër e botës është kaq e befasuar? Në esenc, zgjedhjet që ndodhen dje kanë qenë më të prafta me zgjedhjen e 2016-s, kur ka qenë Clinton i kundër Trumpit, sesa zgjedhjet e 2020-s Biden kundër Trump. Por në atë kohë, Trump ishte 3 milion vota minus në votën popullore, ndërsa sot ai ka dhe një fitore të votës popullore. Po, pikërisht, por Hillary Clinton si politikane ishte dhe më e njohur dhe më e fuqishme sesa Kamala Harris, por do themi që Biden i fitoi 6 nga 7 battleground states, shtetet fush betej, kurse Trumpi duket që po e merr gjitha shtetet. Sa 5 minuta shumë pak që kanë mbetur tani. 5 minuta përpara sa verifikuan që ka fituar Michiganin, që është një surprizë e madhe në këto zgjedhje. Por ai ishte përqendruar në Michigan, mos harro që në Michigan deri te komuniteti shqiptar ju bën thirrje, u dërguan njerëz që bën fushat për të, pra duket që Michigani ishte një nga pikat kryesore të betejës së Trumpit. Është një nga shtetet kryesore sepse nuk ka një rrugtim deri në shtëpinë e bardhë që nuk kalon nëpërmjet këtyre 7 shteteve: Arizonës, Nevadës, Georgias, Karolinës. Si shpjegoj që 150 ca milion votues amerikan në fund fare vendimi merret në 7 shtetet gjitha bashkë nuk bëjnë rrugën sa milion kanë. E gjitha është harta e kolegjit elektorat, dhe mënyra se si duhet të arrish në 270 vota ose më shumë. Shtete si New Yorku votojnë demokrat, ose shtete si Kalifornia. Shtete të tjera si Texasi votojnë republikan. Prandaj këto janë shtete që dihen dhe nuk pritet shumë luhatje në votën e tyre. Janë to 7 shtetet që përfolëm, janë shtetet që janë shumë ngushtë demokratët dhe republikanët, dhe janë shtetet që secili kandidat mund t'i fitojë. Ne shoh ishin shumë shtrenjta këto zgjedhje. Bi 14 miliard 14 miliard dollar. Po. 14 miliard. Jo vetëm në rang presidencial. Po, edhe për zgjedhjet për Senatin dhe për Kongresin. Por 3 herë më shumë se sa në zgjedhjet e kaluara. Kamala Harris kishte mbi 1 miliard dollar të mbledhur, ajo bëri fushat të jashtëzakonshme në gjithë mediat amerikane, përfshi Fox News-in. Si shpjegohet që nuk luajtëm rol në këtë rast?
problemi esenciali Kamala Harrisit ishte që nuk është një person që njihet mirë nga votuesit amerikan. Propozitat që ka i çështjet kryesore si ekonomia, inflacioni, çështjet e luftës dhe paqes, dhe kjo ishte forca e Trumpit. Trumpi ju dha një vizion të qartë amerikanëve dhe për çfarë mund pristin nga ai. Kurse Kamala Harris nga vet media liberale, media si Axios, është quar kandidati pikpyetje, sepse nuk arriti të japi në mënyrë bindshme përgjigje elektoratit për çështjet kryesore. Do t'i kthehem kësaj, ju vet e besoni fitoren e Trump? E besoja kishte më shumë probabilitet fitoria e Trumpit, për çka se sondazhet në fund tregonin pak a shumë një lloj rritje barazim. Tregonin një farë rritje në fund, por tregonin pak a shumë dead hit ose barazim. Ndodhi një gjë që votuesit e Trumpit jo gjithmonë shprehen që janë votuesit. Jo gjithmonë shprehen. Madon, e prisje fitoren e Trumpit? Nga e që kam parë... Ti vetë mbështesë Harrisin? Po, natyrisht. Jo, po pse natyrisht, natyrisht? Jo, jo, unë mbështesë demokratët. Ti mbështet demokratët gjithmonë? Dhe edhe pse Ballkani, Shqipëria dhe Kosova të mirat i kanë nga republikanët, kryesisht nga republikanët, megjithatë unë bindet i kanë nga demokratët. Ishe befasuar për zgjedhjen e Trumpit? Jo, nuk isha befasuar, për arsye se Kamala Harris gjatë gjithë 4 vjeçarit saj ka qenë një grua e zyres. Nuk e kemi parë influencën e saj, nuk e kemi pas paraqitjet e saj dhe realisht kjo është humbja e Clintonëve dhe Bidenit dhe grupit. Dhe Obamave. Jo, Obama ka qenë, i ka pas dyshimet e veta për Kamala Harris. Por moski, po duhet kemi parasysh dhe diçka, që pavarësisht se Harris nuk ka pasur në një karierë brillante si zëvëns presidente, në momenti që ajo mori nominimin, edhe pse pa primare, e ndroj krejtësisht, pa pati një shift nga distanca e madhe midis Trump dhe Biden në një afërsi të madhe, madje Harris dominoi një pjesë sondazheve për një pjesë të madhe kohe. Nga ata që kanë përcjell sondazhet në Financial Times, të cilat kanë qenë për secilin shtet, gjithë aty kuota e votuesve të Trumpit ka qenë shumë e madhe, kurse Kamala Harris e ka pasur vetëm një kuotë të pakt për të votuar. Dhe u shihe qartë se Trumpi do të ata që kanë për cilë tabelin e Financial Times, që e qarë që Trumpi do të nga njej fuqishëm. Dhe fakti që ata që merën me sondaje dhe e shojnë, kjo hapsir e votuze Amerikanë, të cilët kanë qenë të papërcaktuar, po me afër Trumpi, për shkak se mirëqenia e tyre ishte rrezikuar, sidomos pas pandemisë. Po? Ka një kod aty që thotë një pulë e ngrirë ka kushtuar $11, sot është 30. 11 ka kushtuar, sot ka shkuar $30. $30 ka treguar se mirëqenia e tyre është rrezikuar. Dhe nuk kam pas dilemë fare, nuk du të bëm njeri që e një Amerikën para neshës, këtu si mund të thamu, njeri i cili pashpresoj që neshoja jonë atje në Tiranë në ndëgjon dhe nuk du të kemi fatin e Odesës dhe Ukrajinës kur kemi qenë në vëshkues të zgjedhjeve që pastaj u përjetua e që u përjetua që humbi. Pra ti mendon që Trumpi dije që do fitonte? Unë nuk mendoj se unë nuk jam ekspert i Amerikës për zgjedhje. Sepse në Europë që një përcetim që Harris po fitonte. Kam qenë ledzusi kujdeshëm i tabelave të sondajëve që Financial Times me gati njërë milimetrike ka qëlluar. Shikojnë i tabelat, ja ku i kam këtu, dhe ata e kanë paraparë kuotën, tash mund të japin nëse... Vetëm se jo do i këthejmë prapë dhe qështje stupit kur të vide Buzhala Nesho, a ka dy Trump. Një Trump si që shojnë Amerikanët dhe një Trump si që shojnë bota jashtë. Dhe vëtë është shqecimi pjesës më të madhe të botës është Trumpi si prezidenti Amerikës që merë vendime për luftrat në botë, për geopolitikën. Ndërsa për Amerikanët është një Trump që merë vendime për mirëqenën ekonomike këtu, për abortin që ishe diskutimi gjatë, për emigrantët ilegal, pra a ka dy Trump. Mos nga bojmë ne që duham të shojmë një, sepse në shojmë vetëm atë Trump që për ne është prezidenti Amerikës, ma dhe si shto është e njërë Aurel Presari, prezidentin Amerikës duhet votojmë dhe ne se vendime dhe ti na japin impakte dhe neve. Ka një Trump për dy percepcione dhe mund të them shumë thjesht që imazhi cowboysit është një imazh që Amerikanët e pëlqejnë, e njeriut që thyen normën për të arritur në rezultate konkrete. Kurse imazhi cowboysit është një imazh që Europianët nuk dinë se çfarë të bëjnë me të,
Dhe ky është Trumpi në një në esencën e tij. Pra ju duket i pamenaxhueshëm. Një maverik i pamenaxhueshëm, por një njeri me instinkt i paparashikueshëm. I paparashikueshëm, por një njeri me instinkt të thellë politik. Dhe u mund të them një gjë. Kur ishte Biden i kundër Trumpit, unë gjithmonë bëja shaka dhe thosha që Amerika e përballon Trumpin, po bota mbase nuk e mbieton. Po. Kundrejt Bidenit. Por kur erdhi Harrisi në këtë skem, nuk isha më kaq i sigurt. Them që edhe Amerika dhe bota e mbietojnë Trumpin. Mund të rasin pak Beratin të afrohet, po? Më mirë se sa Harrisin, sepse ishte e paprovuar. Dhe presidenti Amerikan... Po ishte shumë e re, kishte diferencë madhe në moshë. Trump bëhet presidenti më i vjetër në moshë që hynë shpinë e bardhë, apo jo? Po nuk ka të bëj moshë, më shumë se sa ka të bëj eksperiencën. Çdo president i ri Amerikan, që nga John F. Kennedy, që s'ka pasur eksperiencë politikë në jashtme, është testuar nga rusët ose sovjetikët, në atë kohë është testuar nga aktorët geopolitikë që janë kundër interesave amerikane. Harrisi ishte krejtësisht e patestuar dhe priteshe që do testoheshe shumë rënd nga Irani, nga Kina, nga Rusia, nga gjithë këta faktorë që me Trumpin në ekuacion kanë dyshime dhe tyre. Por në zgjedhjet e 2016-s mbaj mend që në atë kohë Hillary Clinton për të treguar që Trump nuk ishte eksperiencë, thoshte, çdo gjë varet nga një telefonat. Ti duhet japësh një vendim, duhet marrësh një vendim në pak sekonda pa pasur mundësi të konsultohesh me shumë njerëz dhe Trump s'e bën këtë. Në fakt Trump tregoi që mori vendime, vendime që bën lëmsh edhe shumë vende europiane madje gjatë kohës ishte president. Pa diskutim, po është karakteri i personit dhe vendoshmëria e tij. Në fund ditës është një njerëz që ka qenë drejtori ekzekutiv i një kompanie multimiliard dollar gjithë jetën e tij. Dhe nuk bjeton dot në kapitalizmin amerikan pa qenë i prerë me vendimet tënde, i qartë me vendimet tënde. Prandaj Trumpi ka shumë tepër eksperiencë për rolin e presidentit, që është në fund ditës thjesht vendimarrje, sesa shumë nga kandidatët përveç Hillary Clintonin, që padyshim ai kishte një eksperiencë që kanë marrë zyrën e presidentit të Amerikës. Ja. Ndërkohë para sa të fus një pjesë nga fjalimi i Trumpit është shumë interesante, ai foli për unitet, në fakt çdo kandidat pra që ka fituar zgjedhjet flet gjithmonë për unitet, madje un kam qenë këtu në zgjedhjet e vitit 2000, mbas një betejë gati 40 ditore midis Bushit dhe Al Gore-it, kur Al Gore pranoi vendimin e gjykatës amerikane supreme, deklaroi që un largohemi pa bindur nga kjo betejë që e kam humbur, por që këtë moment mbas vendimit gjykatës jam në dispozicion presidentit të ri, një gjë e pabesueshme në fakt për politikën shqiptare dhe për ne. Sa për më shafruar Berat Buzhala, Berat, mirë dita duhet them, mirë mbrëma, në Shqipëri, mirë se erdhe. Si, ishe surprizuar nga zgjedhjet? Jo, po mendoj, kemi qenë edhe bashkë edhe dje, kemi bërë edhe kapak baste, minimaliste, kështu me meqe, me gjona. Berati ka vënë baste, unë nuk kam vënë, ka vënë baste që fiton të Trumpi, edhe ka fituar, nuk e them shumën se duhet paguaj dhe... Jo. Edhe... Si të shumë. Dëruar të paguaj edhe taksat. Po, pa tjetër. Po t'ishe në Amerikë Trumpi, t'i kështë marë taksat deri një. E vërtit. Albini Stimer. Albini kishte shprehje parë, doli lideri parë evropian që tha, mezi po presta me vazhdu bashkëpunimin me Donald Trumpin. Po, Albini tha, po, ka shkruar Twitter. Tani, a ishe, pse nuk ishe i surprizuar për fitoren e Trumpit? Shiko, ajo që ka ndodhur me Partinë Demokratike ishte, domethënë ishte një disarray, domethënë ishte u mundun me ndryshu momentin e fundit kandidatin, pastaj s'kishte konvent, nuk ishte. Po, mbas ndryshimit Harris filloi të kishte një lloj rritje. Ishte cekt e fillzi, domethënë s'kishte mendime origjinale, domethënë intervistat e saj ishin komplet stofi, demokrati priste kështu me ankth. Se çfarë po ndodh? Gëzoheshin kur përfundon te pas skandal, domethënë. Nuk ishte mendim origjinal. Për atë ta bëj pyetje ndryshe. Po, mos i ndihmonte Obama, domethënë në muajin e fundit, ajo kishte rrezik se do dilte edhe me më pak se 100 vota elektorale në gjithë Amerikën. Shihni pak këtë, është shumë interesant, regjia të vendos fjalën e Trumpit. Është një përmbledhje e shkurtër nga fjalimi i tij në Palm Beach në Florida, aty ku ka vendosur atë rezidencën e vet. Me njerë në basë shpalljes rezultate, në fakt nuk ishe shpallje zyrtare, sepse ende nuk ishe kaluar, por u projektua si president nga gjithë mediat, përfshirë dhe mediat që mbështesin Kamala Harris. Një moment fjalimi Trumpit. This will truly be the golden age of America. Kjo është epoka e artë për Amerikën, është një fitore madhështore për popullin Amerikan që do të na lejoj të bëjmë Amerikën për sëri të madhe. Çdo ditë do të luftoj për ju, me çdo frymarrje time. Nuk do të pushoj derisa ta kemi Amerikën e fort, të sigur dhe të begat, ashtu si fëmijët tanë meritojnë. Ne kemi fituar edhe votën popullore. Është një gjë e mrekullueshme. Ky fakt na bën shumë të lumtur.
Na bën të ndjehemi krenar, sincerisht besoj se kjo ishte lëvizja më e madhe politike e të gjitha kohërave. Dua të falenderoj popullin amerikan për nderin e jashtëzakonshëm që më zgjodhi presidentin e 47 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Zoti ma kurseu jetën për një arsye, dhe kjo arsye është që të shpëtoj vendin ton. Ta rikthej Amerikën madhështore, tashmë do ta realizojmë këtë mision së bashku. Për 4 vjet nuk kemi patur luftra, përveç se kemi mundur ISIS në kohë rekord. Kundërshtarët ta na thanë se ai do të fillonte një luftë. Unë nuk do të filloj luftra, unë do t'i ndaloj ato. Pra ju e dëgjuat, ky ishte fjalimi Donald Trumpit në Palm Beach. Pra çfarë personazhi është Donald Trumpi? Fëzi. E pyeta Neshon, po u përgjigj pak me diplomaci. Rendi liberal, demokratik, i ndërtum pas luftës dytë botërore, merë fund me Donald Trump. Merë fund me Donald Trump? Merë fund me Donald Trump. Pse? Për shkak unë më nëjë. Po. Degenerimi i të majtës, ose i qendrës majt, me ato që punjet si woke, e po. Ka frustru një pjesë të madhe të qytetarëve të votuzve, jo dhe të, edhe në Evropë. Dhe më thonë, kemi Italinë, kemi Francën, kemi gjithë të kunë. Pra, Donald Trump është flamurtari i levizjes anti-woke. Pra, po. Sepse ekonomikisht, edhe kjo është centrist, domethënë, nuk është ky larg pi qendrës. Domethënë është qendrës djathtë. Patjetër. Domethënë, po pak dallime. Po. Trumpi fitoi kulturalisht. Domethënë fitoi si kulturë, domethënë sepse edhe pse është e çuditshme, fitoi në zonat periferike dhe lokale të Amerikës, humbi zemrat e qyteteve amerikane. Sepse periferia friksohet me ato që i kanë dëgjuar pe lëvizjeve të majta kulturore, pra prej woke, si më thon, definicionet çuditshme të gjinive, definicionet çuditshme të njerëzve këto gjona, ky e ka eksploatuar çat sentiment. Edhe ky ka thon, "Hey, për shembull, bie fjala." Nëse unë do të pyesja ta përcaktoje, ti bëje një përkufizim. Si ta përkufizoje Donald Trumpin? Donald Trumpin e para, që ky Donald Trump nuk është Donald Trumpi i 2016-s. Nuk është? Nuk është. Jo. Domethën, asociimi i tij. Shiko. Po. Donald Trump, Elon Musk, JD Vance. Po. Të tretë kanë qenë demokratë në fazën e tyre jetësore. Dhe më thonë, Elon Musk ka votu për Obama. Po. JD Vance ka votu për Obama. Po. Donald Trump ka qenë demokrat gjatë viteve 90 dhe fillimit të shekullit. Dhe më thonë, tash, që kjo triumvirat, që kjo aliancë, është ma shumë demokratës se sa Kamala Harris me komplet entourazhin e saj. Dhe më thonë, nuk është i 2016-es kër ishte kjo me ata hawkish Republicans, dhe më thonë, me McMaster, me më thejë thash, dhe më thonë, kjo ka është spostu në pozicionin në e tij. Në pozicionin ku ka qenë Partia Demokratike, le të themi në kohën e 70-të. Pra i mban një këmbë këtej, një këmbë andej. Më shumë këtej se andej. Domethënë, Elon Musk e ka një definicion fantastik. Sa do të pyes, edhe kthehem Elon Muskut. A është vërtet që ky Trump nuk është Trumpi 2016-s? Pa diskutim, ky është një Trump më i pjekur, që e kupton se si menaxhohet shteti. Është edhe një Trump që ka kaluar më shumë vështirësira në rrugën e tij në shpinën e bardhë se sa çdo kandidat tjetër më modern. Pse? Sepse kishte 10 çështje gjyqësore. Do të desha të pyes. 10 çështje gjyqësore, një sulm mbi Capitol Hillin dhe prap amerikanët i besojnë dhe votojnë në mënyrë masive. Po, sepse në fund të ditës zgjedhja ishte midis një personi që kishte një vizion të qartë mbi çështjet kryesore të vendit, po. Dhe një personi tjetër që ishte një produkt i makinerisë Partisë Demokratike, nuk ishte kaluar as procesin e primareve, siç ka kalojnë kandidatët në mënyrë normale. Në qoftë se ka një gjë që amerikanët nuk e pranojnë, është që lideri i një nga partive t'ju vendoset atyre pa zgjidhjen e tyre, pa angazhimin. Drejta, ai ka gjë qartë për çështjet e Amerikës Donald Trumpi. Donald Trump është shumë i qartë, të pëlqen s'të pëlqen, po. Është i qartë për ekonominë, është i qartë për inflacionin, është i qartë për mbylljen e luftrave si në Ukrainë dhe në me Izraelin dhe Gazën dhe në lindjen e mesme. Si ishte roli i Elon Musk në këtë zgjedhje? Shiko, Elon Musk është një person që e ka ridimensionuar Trumpin, sidomos për votuesit e rinj. Është një person që duhet nga amerikanët, nga inovacioni i tij, është një emigrant, është një njeri që ka qenë demokrat si Trumpi dhe ka vajtur tani dhe suporton Trumpin dhe ka pasur një shtytje të të rinj. Dhe po ta shikosh në sondazhet që kanë dalë në exit polls, që kanë dalë dje, Biden i ka fituar votuesit 9-30 vjeç me 21 pik para 4 vjetëve. Kamala Harris i ka fituar vetëm me 7-8 pik. Kjo ishte e çuditshme. Dhe kjo është një dobësi. Votuesit e ri kanë votuar Trumpin kryesisht, që duket e pabesueshme. Jo vetëm votuesit e rinj, po. Por ke edhe të pavarurit në mes, po. Ke plot
15 milion amerikan që kanë votuar për Bidenin, që nuk u shfaqën në këto zgjedhje. Dhe që mund të thënë, nuk u shfaqën apo votuan Trumpin? Nuk u shfaqën. Nuk u shfaqën. Trumpi 15 milion votues të Bidenit që nuk u shfaqën. Në 2020-ën Trumpi fitoi 75 milion vota. Këtë radhë ka fituar midis 71 dhe 72 milion vota, minus 3 milion. Kamala Harris këtë radhë ka fituar 68 milion vota, Biden fitoi mbi 80 milion vota. Dhe këtu ka një mungesë entuziazmi tek votuesit që kanë vendosur nëse nuk është për mua Kamala. Çfarë personazhi është Trump, si do ma përkufizoje? Shiko, unë do t'i them publikut të opinionit një histori. Trumpi kur ka negociuar me talibanët, po. Vete i tërhet në Katar, në Doha, dhe ju thot, ne do të rriqemi nga Afganistani, po me termat tona. Dhe në qofë se ju nuk përmbushni termat tona, e hap xhepin e xhaketës dhe i jep liderit të talibanit një fotografi të shtëpisë së tij, sekrete. Edhe i thot, unë e di ku jeton ti dhe unë do të të vras. Kjo është në takim zyrtar, do të dërgoj raketë. Dhe e përshkruajn zyrtar të lartë në kohën e Trumpit, që nuk dinin se si dhe ta regjistronin në ajancat të takimit. Këtë, nuk dinin se ta thoshin. Këtë gjë. Do me thënë, është unpredictable. Është një lloj biznesmeni. Është një lloj biznesmeni. Njeri që bën deal edhe zgjidhet. Dhe pastaj për ta kopësitur, si që thot edhe Byron Donalds, kongresmeni Amerikan që ishte në atë takim, i thot ati, e ke për shumë bukur shpinë, më pëlqen arkitektura. Do me thënë, pa lidhje fare, por e përcjell mesazhin tat dhe në termat e tij. Kjo është shumë e rëndësishme në politikën e jashtme, sepse edhe fuqia amerikane nuk ballafaqon dot test nga Kina, Irani, Rusia, po, gjithë aktorët gjithë strategjikë. Po, pikpyetje kryesore, po ja ku të bie dhe Agri Qiva do i pyes të dy, pikpyetje kryesore lidhet me rolin që dhe raportin që do ketë me Putinin, me Kinën, se këto janë momentet më të rëndësishme se për Ballkanin do përrasim pas me Beratin po. Dhe Batonin. Berat, roli Elon Muskut, Shef, pse ka që decizim? Vitin 2016, po. Në vitin 2020, ka qenë i numri madhi Amerikanve që dënin me votu Donald Trumpin, kënë djenin pak turp me votu Donald Trumpin, sepse konsideroj racist, fashist, mizogen, bullist, gjitha ato. Te demokrat keshen figura të celebritit, Hollywoodit, Beyoncé, i kishin po. Gjitha këtu. Trump nuk e kishte asni poster boy, dhe më thonë, kush ishte aj që do t'i josh të njerës të ri, dhe më thonë që nuk jam ashtu si më përshkruj. Elon Musk e normalizoj Donald Trumpin. E boni një figur që mos më tarë turp, më thonë që edhe unë jam sashtë edhe Elon Musk. Ama, po da kështë e bërë Shqipëri një biznesmeni madhë, nuk e di, edhe në Kosovë, që thoshte unë do paguaj kaq për këtë apo aq për këtë, ambasada amerikane nuk do i njiftë zgjedhje. Kish ndryr. Po, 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 ndryr. Edhe një gjosh ja vlet më thonë, më thonë, intervista fundit e Donald Trump, podcasti fundit me Joe Rogan, e boni dhe ajt dalim, dhe më thonë, Joe Rogan është një shumim sa di, një podcaster, podcaster shumë, me influencë të jashtëzakonshme të një pjesë e madhe e rinisë. Dhe më tonë, shkoj atje, Kamala nuk e kishte guximin me shku atje. Dhe më tonë, e kishte fiksen... Ama, edhe Rogan u shpre hapur në favor Trumpit. Po, pa tjetër. Dhe më tonë, Trump e ndryshoj komplet perceptimin të një pjesë e rinisë që, okej, nuk është turp me thonë me Trumpin. Si karakter, mund po, se kishte një moment që Amerikanët nuk e thoshin që ishin me Trumpin, se ju vinte turp që ishin me Trumpin. Prandaj, ditë që keshë në sondazhe, edhe gjendjen reale e kishte më të mirë. Po. Dhe më thonë, sondazhet e kanë dhonë keshë 2016-2020 për 3-4%, sepse ishin ata të fshehtit që e votonin, mirë po karakteri i Trumpit ishte pak i keqë. Prandaj, ata rrinin heshtje. Tash, edhe një gjohë, dhe më thonë, Trump nuk u votu për karakterin, u votu për politikat. E kishte edhe ekonomist e kishte një fjalit mirë. Tha lideri i vendit nuk do më thonë më konë shajt. Do më thonë liderët e vendit nuk janë njerëz të mirë. Ama ka dhe shumë veta që thonë që një Amerikë me Trumpin që është alasoj, si që thonë, dhe me Kamala Harrisin që s'kisha asë një eksperiencë dhe duke se asgjë, është një krizë Amerikës. Liberal që unë e konsideroj vetin liberal e bond pa mundun mi shprej opinionet tona për çështje të caktume. Kanë bë diktaturë të mendimit, nuk guxon më thonë çka mendon ti për trans, nuk guxon më thonë çka mendon ti për he, she, it, sepse ka cancel, dhe më dhëndë kur klinë qojnë, të shpallin primitiv, të shpallin njeri, të prapambetun, edhe njerës dikur u shtangë dhe hej, sa largë dhëna më shku, unë e zgudzoj më të thonë ty, a më thonë he, a she, a it, a jo, they. Jo, mu hi, më thuj. Po pa pa tjetër. Jo, mu jo, pra, hi. Një pjesë e madhe Amerikanëve dhe hej, jemi lodhë, nuk mujna mo sepse së pëk, e kishtë aj, Ted Cruz për më duket, e kishtë ta, tha, nuk ka qenë pytje kurz në të kalumen me të pyt a më të dhënë moshkolla femën çka jeti. Ta shumë bo kviz, dhe më çka jeti. Qva jenë në fakt? Ha? Po jemi... Shia hi? Unë jam burë, ajo është gru,
domethënë pastaj na mujna me diskutu me parimisht do zona dihet se kanë dikuar kaq shumë zgjedhjet amerikane dhe këto je i bindur unë mendoj domethënë ona është me ekonominë që e ka rolin e vet po Amerika edhe nën Bidenin s'ka qenë keq ekonomikisht domethënë ka qenë aty aty kultura ndikon shumë sot një shqiptar që merret me biznes më tha unë nëse kam 1000 dollar sot i kam 1030 caha sepse janë rrit kuotat nga fitoria e Trumpit shikoj A, ja rrit, a? Është rritur stock market. Po, dhe rritur stock market i. Edhe në Biden s'ka qenë kesh, dhe më thonë, kishte ra pandemia, po filloj një ngritje graduale. Unë e menoj që dalimi, ndikimi maj madhë është kultura, dhe më thonë, religioni. Ishte ajo një, të Kamala Harris do liti kush foli për Jezusin, ata e largun për e ty, ose ishte state, po si do qoftë, dhe më thonë, frika e Amerikës krishter, që mos rasisht për në ndryshohet identiteti, edhe kjo tha, Jam unë këtë ju garantoj. Ju garantoj. Këtu ka një ironi që demokratët prisnin që votuesit e tyre do dilnin në bazë të identitetit të tyre. Gratë do votonin për Kamala Harris për çështjen e aborcionit. Abort, po. Grupe të ndryshme si African Americans të zinë do votonin për Kamala Harris. Në fakt, meshkullt e zinë në Amerikë pati një rritje 200% Trumpit në votën e tyre. Por votuesit e Trumpit në fakt për çka sa ai nuk ju foli në termat e identitetit të tyre, ka shumë të drejtë që votuan në disa baza identiteti, sepse nuk mund të presi Partia Demokratike që nëse je mashkull, nëse je i bardh, nëse je kristian, nëse je çifut je opresues. Po vërtet. Dhe je qytetar i klasës së dytë. Do të kërkoj falje për diçka. Ka reagim Gojat fort, sepse në fund ditët këto grupe votime thanë, okej, ne jemi opresues, po. Mit Donald Trump. Okay. Edhe kjo është zgjidhja jonë. Edhe tash ka një ironin në këtë gjë, prandaj jam dakord që kjo është pjesë e brumit në rezultatin e këtyre zgjedhjeve. Le të shohim pak ndërkohë bëhet gati akri, le të shohim pak çfarë ka ndodhur me swing states në Amerikë. Mendoj që Trumpi duhet të fitonte 4, Kamala si mjaftonin dhe 3, në fakt Trumpi i mori me sa duket 7, se kanë mbetur edhe 2. Duke numruar për mesa duke të shtata. Me njerë kronika për swing states. Shtetet e bashkuara të Amerikës përbëhen nga 50 shtete, por në zgjedhjet presidenciale disa shtete janë më të rëndësishme se të tjerat, ndërsa shumë shtete të sigurta zakonisht votojnë me besueshmëri për kandidatin demokrat apo republikan në të ashtu quajturat swing states. Shumica e votave ndonjëherë shkojnë për njërin e ndonjëherë për kandidatin e partisë tjetër, Kjo i bën ato të kenë një pesh të veçantë në zgjedhjet presidenciale. Pennsylvania, Carolina e Veriut, Georgia, Arizona, Nevada, Wisconsin dhe Michigan kanë një pesh të veçantë në fushatën parazgjedhore, sepse rezultati zgjedhjeve në to mund të vendosë se kush do të bëhet president. Deri më tani, 5 shtete kyçe, Pennsylvania, Carolina e Veriut, Georgia, Wisconsin dhe Michigan, janë fituar nga Trump. Ai vijon të kryesoj edhe në 2 shtetet e mbetura, Arizona dhe Nevada. Ndërkohë pra që swing state ishin thuajse një triumf i Trumpit, kam Akri Çibën, Akri, mirëmbrëma, mirësigar, mirëdita në fakt këtu, po mirëmbrëma për në... Sa kohë ke në Amerikë? 7 vjetë. 7 vjetë. Me se merresh me politikë të jashme? Po, punon me politikë të jashme. Punon me politikën e jashme. Në fakt, çështja e swing states është një nga çuditë më të mëdha. Trumpi fitoi Michigan, fitoi Pennsylvania, ku në fillim kur u hapë kutitë e votimit, Kamala Harris mbas numrimit të Filadelfias edhe të Pittsburghut ishte gati 70%. Si shpjegohet ky triumf i tij në të gjitha swing states? Në fakt, edhe Michigan konfirmua pak më parë, kështu që është një fitore shumë e madhe se Trumpi, i cili ka përmirësuar marginat në të gjitha qarqet elektorale, kuajse nga 3000 që janë gjithsej, në 2000 kusura i ka përmirësuar gjitha marginat e ti, krasi në 2020-ën, është një avantaj shumë fort i Zoli Trump, dhe ka kusura një rënjë vetëm në 100 e pak për e tyre, që farë të regon një loj makinerie elektorale mjaftë fëqishme dhe mjaftë logaritë. Blem për të përmendur ajo që në fakt edhe një kolik zotinesho e teksoj më përara, Zoli Trump ka një loj ruaj të votave që ka pasë në 2020-ën, është janë demokratët cilë ka pësuar një rënjë respekti të posibilushme, por vetë Zoti Trump ka pasur aftësi pikërisht që të tërheq edhe aty ku ka pasur humbje grupime të reja, qoftë me komunitetet minoritare, qoftë edhe me një pjesë të aspektore. Nëse do kishte qenë Biden kandidat, mund kishte bërë një garë më të fortë se kjo e Kamala Harris? Zoti Biden kishte një problem, që ishte mosha, një problem të cilin e
fone përdori si armë politike zoti Trump, parësisht diferencat e me tyre ishë shumë afër. Po, ata nuk ka një diferencë shumë madhe në moshë. Në fakt, zoti Trump do jetë kandidati më i madh që merr detyrën në që hynë në shpinë e bardhë. Duke të kaluar dhe rekordin zoti Biden në 2020-ën, por është padyshim ishte shumë e vështirë për të që të ndryshon të gjithë trajektorin që mori Gara pas debatit të qershorit. Mendoj se si kandidat në vetvete ishte mjaft më përgatitur dhe mjaft më efektiv se zonja Harris, por në konditat ku ishte të pamundur. Penalizonte jo vetëm veten, po edhe kandidatët që pretendonin fitore në Senat edhe ndonë përfaqësuesve. Një pyetje ne sho, duket që Trumpi thash, sepse ne nuk e kuptojmë Trumpi u votuar në Amerikë për Amerikën. Ne mendojmë që amerikanët e votojnë Trumpin për ne, për Izraelin, për por pyetja kryesore është shqiptarët amerikanët, çfarë qëndrimi kanë mbajtur mes demokratëve dhe republikanëve? Nuk mund të them eksaktësisht për shqiptarët amerikanë po, sepse nuk ka të dhëna, po mund të them që për shembull komuniteti arab në Michigan po nuk ka votuar për Kamala Harris, sepse pozita e kësaj administrate kundrejt lindjes mesme nuk ishte as mish, as peshk, siç themi neve, po nuk ishte as pro Izraelit, as pro palestinezëve. Në fakt asnjëri nuk e di se çfarë është pozita e tyre akoma, dhe kjo ju ka i ka goditur në vota në të dy anët. Kjo është një mungesë vizioni nga ana e fushatës elektorale të Harrisit dhe administratës Biden. Pa, gjëja që ka bërë më përshtypje është që për Trumpin kanë votuar edhe izraelitët dhe arabët. Po. Kanë votuar edhe po e quaj të majtët Shqipëri dhe të djathtët, po marë Shqipëri. Si shpjegohet kjo bindje që ka krijuar Trump përgjithësi që ai do të jetë i mirë për gjithë? Është shumë e thjeshtë, Trumpi është biznesmen. Bota e biznesit është win-win, fitore-fitore, nuk është win-lose si bota e politikës. Dhe në një farë sensi, Trumpi nuk është një qënje politike ose një krijesë e sistemit politik, është një outsider, dikush që ka ardhur nga jashtë, për dhe premtimi i tij është i gjithë që të gjithë do kemi benefit, sepse do rritet stock market, do ulet inflacioni, do rritet ekonomia. Domethënë premtimi i tij dhe vizioni i tij është shumë amerikan në thelb. Dhe kjo është një fitore, mund të themi, e vlerave amerikane kundrejt vlerave multikulturore, vlerave globaliste. Po. Dhe janë vlerët amerikane që kanë krijuar këtë shoqëri në fund ditës. Po, padyshim, pa diskutim. Çipa, duket se politika jashtme ne na intereson më shumë se intereson vetë amerikanëve. Domethënë, amerikanët e përgjithshëm në një nga sondazhet kryesore që un pash, vetëm 3% e tyre thoshin vendosin të votojmë në bazë të impaktit që do të ketë njëri kandidat apo tjetër në politikën e jashtme. Ndërkohë që ne mendojmë që amerikanët votojnë për këtë gjë. Si do të jetë, domethënë midis Harris dhe Trump, kush mendoni ju se do ishte më decisiv në politikën e jashtme? Po, zoti Trump vjen me një rekord të tij, ka një mandat të mbarshëm mbi cilin mund të gjykohet dhe qoftë si platformë, qoftë edhe si objektiva kryesore që do përpiqet të se ndërtojë në sistemin diplomatik. Zonja Harris nga ana tjetër u tregua pak më konfuze për shkak se në një pikpamje premtonte vazhdimsinë e agendës së zotit Biden, por nga ana tjetër nuk artikuloi edhe një element më ndryshe për të përballuar pikërisht sfidat që kemi tani, qoftë në lindjet e Europës, qoftë në lindjet mesme, qoftë edhe aq më shumë për interesat afatgjata, kompeticionin me Kinën. Kush do të jetë pika më e vështirë e politikës jashtme të Trumpit? Padyshim kompeticioni me Kinën, mendoj se është kompeticioni me Kinën. Ai dhe në 2016-ën e fokusoi politikën e tij kryesisht te raporti me Kinën. Në fakt zoti Trump ka një merit madhe sepse ndryshoi gjithë diskursin, qasjen që kanë Shtetet Bashkuara për Kinën. Nuk preku vetëm republikanët, por preku gjithë sistemi politik, sepse dhe demokratët tashmë kanë përqafuar një qasje mjaft më mbrojtëse ndaj Kinës, jo vetëm për rritjen eksponenciale ekonomike që ka pasur Kina, por edhe për objektivat e saj në. Por të gjithë njerëzit janë fokusuar tek lindja e mesme, që ndoshta sot është pika më e nxehtë e globit, te lufta në Ukrainë dhe tek problematika e Kinës me Tajvanin më shumë sa lufta tregtare me Kinën. Nëse ti flet me këdo në botë dhe njerëzit që pash në Times Square me tabelat shmangni luftën e tretë botërore apo jo, fokusohen te lindja e mesme dhe tek Ukraina. Çfarë mund të bëj për këto dy gjëra Trump? Unë mendoj që brenda vitit parë të prezidencës Trump do ketë një zgjidhje për çështjen palestineze dhe luftën në Gaza, pa diskutim, sepse sekreti është ardhja e Arabisë Saudite për të garantuar sigurinë e Izraelit brenda në territoret palestineze. Ky do jetë, do garantoj sigurinë e Izraelit brenda territoreve të Palestinës? Po, do me thëmë, për t'i dhënë një rrugë palestinezve për self-determination dhe për shtetin e tyre, po duhet një garantor i jashtëm që
çfarë ndodhi në 8 tetor, në 7 tetor, mos ndodhi më për Izraelin. Por Arabia Saudite do jetë si mentor ekonomik i këtij shteti? Pa diskutim. Dhe këtu do ketë edhe njohjen e Izraelit nga Arabia Saudite dhe vice versa, dhe një rikthim të akordeve të Abrahamit, që është një nga arritjet e mëdha të politikës jashtme të presidentit Trump në kohën e kaluar, për të krijuar dhe për të zhvilluar ekonomikisht gjithë rajonet. Po problemi i Ukrainës? Dhe për Ukrainën, unë mendoj që atje do gjetë një zgjedhje negociuar, mbase njoja e Krimes për Rusin dhe ikja e trupave ukrainase nga Rusia në rajonet që janë në Kursk, në shkëmbim për territoret që ka pushtuar Donbass. Rusia në Donbass. Mbase nuk do jetë 100%, mbase mund të jetë një ur në përmjet Krimes dhe Rusis, që kalon në juk të Ukrainës sot lindor. Sot e pashi Zelenski kishte nota super pozitive, gati e loje për Trumpin. Ska alternativ. Ska alternativ. Ska alternativ. Pra nuk është një urim sinqert. Ukraina mbajt gjallë në këtë luftë nga suporti që vjen nga Shtetet e Bashkuara dhe nga Europa. Vetë Shtetet e Bashkuara kanë deklaruar, vetë Trumpi ka deklaruar që po jepen shumë të mëdha Ukrainës. Vërtet po jepen shumë të mëdha kundrejt Ukrainës, dhe është një luftë që nuk ka zgjidhje, sepse po të shikosh Putini ka futur trupat nga Korea e Veriut për të luftuar luftën e tyre. Kjo gjë mund të zgjatë si vite të tëra, në mënyrë një 10 vjeçar pa një zgjidhje. Trumpi do përpiqet që të gjejë një zgjidhje dhe në proces të tërheqë Rusinë nga miqësia e saj me Kinën kundrejt perëndimit, duke normalizuar Putinin. Ky është një proces që ka shumë rreziqe për Ballkanin, dhe sidomos për faktorin shqiptar në Ballkan, dhe ka rreziqe për Ukrainën, për Gjeorgjinë, për vende që janë satelite të Rusisë, por është një rokadë e madhe gjeopolitike që vetëm Trumpi mund ta bëjë në mënyrën e tij dhe në stilin e tij. A mendon që mund ta bëjë këtë? Se kjo është të bësh një switch në gjithë politikën e jashtme të botës. Është win-win si për Trumpin dhe Amerikën dhe për Rusinë. Po jo për Europën. Europa është mobilizuar gjitha kundër Rusisë, kanë dhënë raketa, kanë dhënë armë. Dakor, Trumpi justifikohet me një administratë të re, po Europa s'do justifikohet. Shiko, Europa duhet të përballet faktit që koha që bën outsourcing e sigurisë së saj tek Amerika ka mbaruar, dhe që duhet asiguroj vetë sigurinë e saj. Ka arritur kjo pikë thua? Ka arritur kjo pikë, dhe kjo nuk ka të bëjë fare me Trumpin. Kjo ka filluar që në kohën e George W. Bushit me Bob Gatesin, që ka qenë i pari ka thënë ju duhet të rrisni kontributet tuaja kundrejt NATO-s. Mbroni vetë, Amerika s'u mbron. Nuk mbron më. Ne kemi një material filmik që është politika e jashtme e Trumpit, përgatitur nga Elida Marvadaj, materiali numër 3, futeni pak lutem. Gjatë fushatës së tij presidenciale, presidenti Donald Trump ishte i kujdesshëm me gjuhën e tij në lidhje me politikën e jashtme. Megjithatë, ai përsëriti premtimin për të dhënë fund luftës së vazhdueshme në Ukrainë dhe kritikoi mbështetjen financiare të qeverisë amerikane për këtë shtet. Trump e akuzoi Biden se çoi botën në kaos me mënyrën e trajtimit të situatave në Ukrainë dhe Lindje të Mesme. Ai deklaroi gjithashtu se administrata e tij do të jetë më mbështetëse për Izraelin dhe nëse zgjidhej president, Irani nuk do të guxonte ta sulmonte atë. Trump gjithashtu kritikoi, ndonse në një mënyrë më të butë, sulmet e Izraelit ndaj civilëve dhe vendbanimeve në Gaza. Sa i takon Ballkanit, fushata e Trump kritikoi politikën e jashtme të administratës së presidentit Joe Biden për mosveprim dhe mungesë angazhimi për të kuptuar vërtet sfidat e veçanta të rajonit. Sipas tyre, mungesa e angazhimit jo vetëm që ka penguar përparimin ekonomik, por gjithashtu ka bërë që shumë vende të Ballkanit të ndihen të anashkaluar dhe të pavlerësuar, ndërsa tensionet zihen. Sa i takon raporteve me Kinën, në mandatin e parë presidenti Trump vuri tarifa ndaj importeve kineze dhe duket se nuk ka gjasa ta ndryshojë taktikën as në këtë mandat. Në fushatën e tij, presidenti Donald Trump tha gjithashtu se do ta parandaloj luftën e tretë botërore. Kjo ishte pra pak a shumë politika e jashtme e Trumpit dhe duket se është pjesa më decisive, akri po për Ballkanin, pra pjesa jonë. Çfarë mund të ndryshojë nga politika e Trumpit? Janë gëzuar të gjithë në Shqipëri, duket se edhe në Kosovë janë gjithë kënaqur, askush nuk e di fakt çfarë do sjelli. Çfarë mund të sjelli Trumpi? Po, përsëri, i rikthemi administratës së parë të Trumpit. Ka pasur një administratë që ka qenë aktive në Ballkan, ka pasur një vizitë në administratën Biden. Rikthimi i zotit Trump, edhe aq më shumë i atyre personave të cilët kanë një njohuri më të theuar për Ballkanin në pozicione kyçe, do të jetë pozitiv, mendoj, sepse do të japë një impuls më shtytës në disa procese, qoftë për të larguar influencat malinje në rajon, qoftë e për mbyllur ato çështje të mbetura pezu, të cilat vazhdojnë të mbajnë peng rajonin tonë. Kush mund të ishte rreziku më i madh që mund të përqasë Shqipërinë dhe Kosovën nga Trump, sepse ka shumë veta që pretendojnë që Trump ka marrëdhënie po kaq të mira me Serbinë.
Po, për Shqipëri nuk shonë një rezik për hirtë së vërtetës, janë së ndërtuar marrëdhënie mjaft solide në Mjeshtrinë e Bashkuar dhe Shqipërisë, dhe edhe në bashkëpunimin, qoftë të sigurisë, qoftë ekonomik, qoftë edhe në skemat multilaterale dhe forumet multilaterale ka qenë mjaft produktiv, kështu që nuk shonë një rezik. Për Kosovën duhet të ndryshoj pak qasin që ka qeveria Kosovës me partnerët, jo vetëm Shtetet Bashkuara. Pra në atë rast problemin te Kosova jo të Shtetet Bashkuara. Po, nëse shikojmë që kanë një ngërç jo vetëm me Shtetet Bashkuara, por edhe me Bashkimin Evropian, mendoj se duhet ndryshoj diçka nga pika me Kosovës, për shkak se është Kosova që ka nevojë më të madhe për partnerë ndërkombëtar. Në këtë sens nuk është se është ndryshim objektivash ose mos raportim objektivash, më shumë se sa komunikim edhe njësimi i interesave përbashkëta që kanë dy vendet. Midis tyre. Dritan, çfarë mund ndodhi për Shqipërinë? Ka disa faktor pozitiv dhe disa faktor negativ. Faktorët pozitiv janë eksperienca e skuadrës Trumpit dhe kush përflitet që do vi në State Department, Departament e Shtetit dhe Departament e Mbrojtjes. Marco Rubio, senatori Marco Rubio, që ka qenë një mbrojtës i thellë. Po, këtë pyetje kisha, çfarë shanse ka për shembull Richard Grenell që vi në sekretar shteti? Asnjë shans. Asnjë shans, sepse ati kanë hapur proces në Kongres për lidhjen që ka bërë midis dhëndrit të Trumpit Jared Kushner dhe kryeministrit shqiptar Edi Rama. Dhe kjo ka filluar para një muaji dhe është një proces i hapur që nëse demokratët e mbajnë shtëpinë e përfaqësuesve do vazhdoj. Domethënë Grenelli është i kompromentuar deri në far pike. Në departamentin e shtetit përflitet që vjen senatori Bill Hagerty i Tennessee, që është një nga shefat e komisionit të jashtëm në Senat dhe do vi ish National Security Advisor Robert O'Brien i Trumpit si numri 2 në departamentin e shtetit. Kjo do ketë një shpërbërje të kësaj klikës së burokratëve në departamentin e shtetit që duan një paqe të re dhe një format të ri për Kosovën nën administratën e Bidenit. Të influencuar nga Sorosi, nga Open Society Institute dhe grupe të ndryshme. Në anën tjetër ke edhe Marco Rubion që përflitet që do jetë sekretari i mbrojtjes. Rreziku më i madh. Rubio mund të jetë sekretari i mbrojtjes? Po, përflitet është pothuajse i vetmi emër që përflitet si sekretari mbrojtjes, dhe sekretari mbrojtjes... Kandidaturat e tjera për sekretar shteti? Ka... Bill Hagerty është numri një që përflitet, ja ka kërkuar dhe Nikki Haley, po Trumpi nuk ja jep, ja ka kërkuar Vivek Ramaswamy, po prap nuk ja jep, se është shumë i ri dhe pa experience, nuk ka një njeri me peshë të madhe përveç O'Brienit dhe Hagertyt, për departamentin e shtetit. Dhe do thosha një gjë, rreziku më i madh që ndron nga influenca që vjen nga vetë brenda Shqipërisë dhe lidhjet që kanë disa aktorë politikë shqiptarë me dhëndrin e Trumpit dhe po themi luhatja e tyre ose mungesa e konsekuencës e tyre për pavarësinë e Kosovës dhe për statusin ku në Kosovë. Ky është rreziku më i madh me Trumpin dhe ne duhet të shikojmë vetë tek përfaqësuesit tan që kemi zgjedhur në Shqipëri dhe jo te administrata e Trumpit. Dhe jo te administrata e Trumpit, sepse këtu tëmbra e kilit e sistemit amerikan, kur vjen te politika jashtme, janë lekët që vijnë nga jashtë, dhe influenca që vjen nga lobingu dhe lidhjet transaksionale që Trump të paktën i pranon ose luhat. Do të studojmë pas me Berat Guzhanin dhe Baton Arçiun për lidhjet shqiptare, ju dini që ata pasaj flasin me gjitha detajet si e qysh, ndërkohë ne do fusim liderët botror. Si kanë reaguar ata për Trump? Tash më interesanti ka ditë Zelenski, ka filluar me një lloj elogji të çuditshëm raport me mënyrën se si e ka trajtuar Trump Zelenskin dhe gjatë fushatës elektorale, ndërkohë do largohet Dritan Nesho dhe do të jetë Mariola Bejkollari që do të mri. Liderët botror për Trumpin. Dhe rikthehemi sërish në transmetim. Vlerësoj angazhimin e Trump për paqe përmes forcës ndaj çështjes globale. Ky është pikërisht parimi që mund të sjellë më afër paqe në Ukrainë. Unë shpresoj se do ta vëmë në veprim së bashku. Presim me padurim një epokë të një shteti të fortë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës nën udhëheqjen vendimtare të presidentit Trump. Urime për rikthimin më të madh të historisë. Kthimi juaj historik në shtëpinë e bardhë ofron një fillim të ri për Amerikën dhe një riangazhim të fuqishëm ndaj aleancës së madhe midis Izraelit dhe Amerikës. Kjo është një fitore e madhe. Të mos harrojmë se po flasim për një vend jo mik që është i përfshirë drejt për drejt dhe indirekt në një luftë kundër shtetit ton. Është pothuajse pamundur që marrëdhëniet të përkeqësohen më tej, pasi marrëdhëniet janë në pikën e tyre më të ulët. Çfarë do të ndodhë më pas, do të varet nga leadershipi i arshëm i SBA-s. Ne kemi thënë vazhdimisht se SBA mund të kontribuojë në përfundimin e këtij konflikti. Kjo nuk mund të bëhet brenda NATO-s, por SBA është në gjendje të ndryshojë trajektorën e politikës së saj të jashtme. Nëse do të ndodhë kjo, do ta shohim pas inaugurimit të presidentit amerikan në janar.
Zgjedhjet presidenciale janë çështje të brendshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ne respektojmë zgjedhjen e popullit amerikan. Politika jonë ndaj Shteteve të Bashkuara është e qëndrueshme dhe ne do vazhdojmë të shikojmë dhe menaxhojmë marrëdhëniet në përputhje me parimet e respektit të ndërsjellë, bashkëjetesës paqësore dhe një bashkëpunimi të favorshëm. Gjermania dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë punuar së bashku me sukses për një kohë të gjatë për të nxitur përparimin dhe lirinë të dyja anët e Atlantikut. Ne do të vazhdojmë ta bëjmë këtë për të mirën e qytetarëve tan. Pra jemi kthyer sërish në transmetim, ndodhemi në qendër të Manhattanit, pra pranë Rockefeller Center, në një restorant shqiptar, Duomo 51. Çfarë po ndodh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Pse kaq e thjesht fitoria e Donald Trump? Çfarë do të ndrojë ajo në politikën e përgjithshme po e quaj botërore, sepse ne interesohemi shumë për atë, por me sa duket, sikur se thash dhe në fillim, amerikanët kanë votuar për Donald Trumpin si presidenti SBA-s dhe jo si presidenti botës. Sa bosh bashkuar Mariola Bikollari, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Mirëdita në fakt në Manhattan, por në Shqipëri jemi në kohën e mbrëmjes. Ju keni punuar, jeni marrë dhe angazhuar me politikë. Cili është profesioni juaj, Bikollari? Unë jam bankiere. Nga Shqipëria unë jam larguar me studimet në shkenca sociale, pastaj një MBA, pastaj një eksperiencë. Ke shumë vite në Amerikë? Shkurtër, vetëm 3 vite kam blendi. Po? Që pori përfundimisht. Pa tjetër, kam ardhur në 2015 dhe pastaj më dashur. Ju jeni angazhuar edhe me fushatat elektorale. Në cilën fushat keni qenë? Unë kam qenë angazhuar në fushatën e Besasharës, kandidates tonë shqiptare në Ohio, për senatin e Ohio-s. E cila nuk arriti. E cila bëri një fushatë të shkëlqyer, nuk arriti dot që të ishte fitore, të ishte fituese zyrtare, po fituese zemrave ishte blender. Po si shpjegohet që shqiptarët, një komunitet shqiptar shumë aktiv, sidomos mbas 90-s, nuk po flas për ata më parë se kryesisht kanë qenë të fokusuar tek biznesi, me restorante, me kompani ndërtime me tjera. Po shqiptarët e ardhur mbas 90-s u shkolluan në universitete të mira, po duken shumë pak të interesuar për politikën. Si shpjegohet? Kjo është për të ardhur keq. Unë mund të them që ne kemi dhe një komunitet jo shumë rënjë në Amerikë dhe nuk ka mentor të mirë që të orientojnë këta shqiptarë që të merre me politika. Po. Kësaj do t'ja vija, pastaj është edhe çështje ku lokalizohen, cilët janë persona që rrethohen. Po besoj vetëm New York duhet të jenë gati 300-400 mijë shqiptarë. Janë, por në shqiptarë fatkeqësisht nuk janë të organizuar. Është vështirë ne të organizohemi. Mua më është dashur që të punoj me një projekt komuniteti, kërkova rënjët e mia. Po. Që në momentin që erdha dhe kjo më bëri mua që të isha më afër në skenën politike, pavarësisht modeste. Po janë aktiv shqiptarët vetë apo jo në skenën politike? Në New York mund të them janë disi, patjetër që është diaspora e vjetër, jo diaspora e re, unë i përkas diasporës e re, por diaspora e vjetër është. Akri, pse nuk angazhohen shqiptarët politikisht? Nuk i shoh kandidojnë as për nivelet e lokale, pra të them për këshillat lokale, këto të tjera. Mendoj se mungon infrastruktura. Me përshtim Marko Kepi që ishte kandidat, po? Mendoj se mungon infrastruktura, është shumë e vështirë, dhe për zotin Kepi, për shembull, që është një kandidat i përsëritur në New York, mungon një infrastrukturë solide, komunitare, që të arritë të ndihmojë kandidatin, qoftë me mobilizim në teren, qoftë me financim, qoftë edhe me outreach të ato komunitete tjera të cilat mund të rrisin vlerën e votave dhe të arrin suksesin në radhë të parë në këto gara lokale dhe pastaj në gara ne kemi komunitet goxhat të integruar dhe të shkolluar mirë, sidomos ai mbas viteve 90-ave. Padyshim, kam bigjia ka një pres të ri profesionistë të rinj që janë shumë të zot dhe shumë të afirmuar në fushat e tyre në industri specifike, qoftë sektorin bankar, qoftë industri të tjera, të cilat për fat të keq nuk po kalojnë dot ende në këtë stat politik, pavarësisht se shohim nga procesi elektoral, në procesin elektoral shohim një pjekuri e besoj, dhe së shpejti mund kemi dhe një lloj raportimi më të mirë të këtyre elementeve në shtetet e New York. Bekullari, kë votove? Unë nuk kam votu se ende, Blendi. Kënë mbështesje? Trumpin. Pse? Sigurisht. Po të shikosh që nga momenti, unë përmenda pak më parë që unë kam ardhur në Amerikë në 2015-ën dhe kam gjetur atë Amerikë që kishte një ekonomi më të shëndetshme se sa Amerika që unë pash pas pandemisë. Dhe në sondazhet të ndryshme që ne kemi parë, 26.8% kanë thënë që Amerika është drejtuar mirë, ndërkohë pjesa tjetër ka thënë Amerika nuk është drejtuar mirë. Pra, ka një problem shumë të madh me shtresën e mesme, ka një problem shumë të madh me këtë ideologjinë
e majt. Pra, ky ishte fakti kryesor, ekonomia se vura re dhe në sondaje, ekonomia është dominuese kryesore në përzgjedhje, në zgjedhjen amerikande, pra në botë. Në këndvështrimin tim është ekonomia dhe siguria. A ke ti për këtë votoje? Po, për hirtës e vërtetës nuk bindesh nga të dy kandidatët. Asnjë nga dy kandidatët. Për shkak se secili prej tyre kishte një temat. Zonja Harris në aftësinë e saj për të artikuluar një agjendë të mirëfillt, për te retorikës, çfarë do bënte konkretisht, ndërsa zoti Trump për shkak se vinte me një bagazh nga humbja e tij e 2020-s, ku cënoi pak sa respektimin disa institucioneve që mendoj se janë shumë të rëndësishme. E rregullave, po e quaj edhe të ligjeve amerikane. Po të proceseve dhe të standardeve me të cilat janë mësuar amerikanët në përgjithësi. Zonja Begullari, si shpjegohet fiton një kandidat i cili kishte nuk e disa çështje të hapura, nuk i numërohen, i dënuar nga gjykata, i vetmi presidenti mari pandehur tamam nga gjykata amerikane, pra ish president i mari pandehur, dhe rikthehet me një vot konfirmuar gati një soj seri që kishte pasur në mos dhe më të madhe. Blendi, unë e përmenda pak më parë që ka të bëjë shumë mënyra e drejtimit që ka pas establishment i kaluar dhe zonja Harris ishte provuar këto 4 vite dhe Amerikanët mendoj me votën që ata drejtuan ndaj zotit Trump e bën zgjedhjen e tyre pikërisht për këto arsye. Duke parë që kishte edhe një problem madhor që zonja Harris u katapultua në fund të fushatës dhe mund të them që u konsiderua edhe si kandidate e pagar. Po. Kështu që si nuk e di sa i si një as i nxjerr nga xhepi, po pa kryer rrugën normale që çdo kandidat ka ndjekur. Mendoj që kjo e dha impaktin. Pra ju mendoni që sot Amerika është më keq ekonomikisht se ka qenë para 4 apo 8 vite? Më keq. Është më keq. Më keq. Dhe keni shpresë që Trump mund të përmirësojë diçka? Sigurisht. Unë jam shpresë plot. Trump është master në ekonomi. E ka treguar me eksperiencën e vet, e ka treguar edhe gjatë qeverisjes së kaluar, kështu që un kam besim, pavarësisht se ai nuk ka dhënë një plan të detajuar buxhetor se si do ulë. Ka dhënë një plan se si do arrit. Un mendoj që është një ekip gjithë energji, JD Vance që është zvonës presidenti. Atëherë e shoh një kandidat, i kam parë edhe historikun e vet, është një kandidat gjithë ambicie edhe gjithë energji, kështu që fakt do jetë kandidati i ardhshëm për president mbas 4 vitesh. Trump e ka mandatin e ditë fundit dhe ai nuk mund të kandidojë më sipas kushtetutës amerikane, kështu që JD Vance i bie që të jetë. Unë e shoh një kandidat shpresë plot. Ke besim të gaj? Pa tjetër që pa. Edhe ai që një zgjedhje re, interesante? Po ti shikosh historikun Blendi, ai vjen nga një familje varfër dhe në ngjitje në karrierë ka një sër elemente shumë pozitiv brënda. Ndoshta kjo na rezonon pak me historikun e shqiptarve, që nuk vim nga një klasë e pasur, kështu që unë them, janë një kombinim shumë impresionuese. Shumë. Dhe ke besim tek Trumpi? Patjetër. Kush ka qenë çelësi kryesor i Trumpit në ekonomi gjatë mandatit të parë? Unë mendoj që ai ka ditur të menaxhojë mirë zërat buxhetor, dhe nuk dua të jem e gabuar, pasi që të flasësh për ekonominë amerikane i bie që të bësh shkollë më vete. Por që e mendoj këto, buxheti ka qenë shumë i balancuar. Në raport me atë që solli mbrapa Biden. Ke besim tek Trumpi si drejtues ekonomik i vendit? Mendoj po, tek gjithsesi duhet të bërë një vlerësim, nëse shikojmë indikatorët ekonomik të bashkuara janë të jashtëzakonshëm për një ekonomi kaq të madh pas pandemisë së Covidit. Krahasuar me vendet të tjera të këtij kalibri është jashtëzakonshëm vite që ka pasur Shtetet e Bashkuara. Në nëse shikojmë qoftë papunësi shumë e ulët, qoftë inflacioni që po ulet ditës, kanë indikator të jashtëzakonshëm makroekonomik. Ajo çfarë është problemi se kjo nuk është ndjerë nga popullësia amerikane për shkak të rritjes së kostove të shportës, për shkak të rritjes së kostove të banesave. Ka shumë janë rritur kostot në Amerikë? Shumë. Gjitha pas pandemisë është zakonisht shumë. Edhe është kjo disonancë që është krijuar ndërmjet këtyre faktorëve makro dhe ajo çfarë ndihet mikro nga votuesit amerikanë që ka krijuar një lloj mospëlqimi për këtë situatë ekonomike, pavarësisht se çdo ekonomist do thotë që ekonomia amerikane është shumë mirë. Është mirë, patjetër. Ndërkohë ne do kalojmë tek përshëndetjet hyn në Shqipëri tani. Rama dhe Berisha, të dy e kanë përshëndetur fort fitoren e Trump, por çfarë do sjell kjo për Shqipërinë, por dhe për Kosovën? Vjen Berat Buzhale dhe Baton Haxhiu.
Ishte një nder i vërtet të punoja së bashku me presidentin e 46 të Shteteve të Bashkuara për të forcuar lidhjen midis dy vendeve tona. Pres me padurim të kem privilegjin e madh të punoj me presidentin e 47 për të përmirësuar më tej partneritetin ton për paqe, prosperitet dhe përparim të mëtejshëm. Kombi i madh amerikan në zgjedhjet e tij më historike riktheu madhërisëm në shtëpinë e bardh president të 47 të SBA, zotin Donald Trump. Me votën e tyre plebiscitare, qytetarët amerikanë u ngritën mbi hipokrizinë, mashtrimin, përpjekjet për t'i diktuar me të gjitha mjetet udhëheqësinë e tyre dhe me rikthimin më të madh të gjitha kohërave zgjodhën për të ardhmen e ndritur që meritojnë Donald Trump president të 47 të vendit të tyre. Jemi rikthyer sërish mbas deklaratave të Ramës dhe të Berishës, të dy entuziastë për Donald Trumpin, por çfarë do ndodhë me raportet me Shqipërinë? E para kam një pyetje për të dy. Berat, ka njohje personale Trumpi me shqiptarët? Po. Prit këtu, mos më shkojmë duke. Badon, ka? Po, unë mendoj që tre njerëzit, biznesmenët kryesor, kanë afërsinë me familjen e Trumpit. Kanë afërsinë, biznesmenët kryesor Shqipërisë atë Kosovës? Shqipërisë e Kosovës bashkë. Kanë njohje personale dhe familje e Trumpit. Kush janë biznesmenët shqiptarë edhe të Kosovës i kanë njohje personale me familjen e Trumpit, me njerë mas fotove publicitare? Ne. Jemi rikthyer sërish në transmetim nga New Yorku. Jam duke i folur nga një restorant shqiptar, 100% shqiptar, Duomo 51, i cili ndodhet fare pranë Rockefeller Center në të majtën tim, ose në djathtë ekranit duhet jetë, dhe katedrales kryesore të New Yorkut në sfond. Jemi duke diskutuar për zgjedhjet amerikane, pritej që të kishte një gardë fort, por duket se Trump e ka fituar garën në të gjitha fushat, në të gjitha betejat. Rikthehemi tani tek pjesa kryesore e diskutimit. Ajo se çfarë do sjell fitoria e Trump për Shqipërinë dhe Kosovën dhe çfarë mund ndryshoj. Ndërkohë që në pjesën e tretë të emisionit do të kemi material të shkurtër përgatitur nga ministarja Elida Marvadaj për historikun e Trump, një profil të njërit prej personazheve më të çuditshëm të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Një biznesmeni kontravers, një politikani po aq kontravers, një njeriu i cili, siç thon në Amerikë, ka bërë gjithçka ka dashur në jetë. Bilesa nga ato gjërat që batonin do të çuditej shumë. Ka bërë gjithçka ka dashur në jetë dhe prap ka arritur të votohet në një Amerikë, në një Amerikë shumë puritane. Baton, më the që Donald Trump ka njohje personale, familjare me biznesmen ose njerëz biznesmen shqiptar ka njohje me familjar Donald Trump. Për kë bëhet fjalë? Më duhet që janë tre biznesmen të cilët e kanë një afërsi, të cilët e kanë ndërtuar prej kohësh. E para pash Bergjet Pacollin dje në Palm Beach, që ishte në vendin ku Trumpi po priste afërsi me djalin, me vëndrin e Trumpit dhe vajzën e tij, e cila ka qenë edhe në Kosovë dhe Shqipëri. Me Tiffany, me vajzën e dytë. Me Tiffany, vajzën e dytë, e cila ka dhe një... Ka qenë në Kosovë, në shtëpinë Pacollit? Po. Tiffany, ashtu, o? Po edhe? Dhe ka, ajo ka edhe një dhëndri i zotit Trump, ka babën shumë të pasur libanez, dhe ka një marrëdhënie shumë të mirë, po them, Bergjet Pacolli dhe me afërsi. Pastaj është një grup i gazetarëve, duke përfshirë edhe Beratin, që ka një lidhje jashtë familjes Pacolli me zotin Grenell, që e ka ndrujt për shkak të asaj të historisti me Kosovë. Pastaj është Shefqet Kastrati, cili ka gjithashtu... Edhe ai duket që ka raporte personale me familjen e Trump. Me familjen e Trump, në disa nivele, ai ka edhe me Ivankën edhe Gjeradin, po edhe me Tiffany. Dhe këto e lidhe. Dhe gjithashtu me Tiffany ka edhe Devolli, shkërcim Devolli, dhe ka me njërin prej njerëzve kryesor ti, se tashmë nuk më kujtohet këtë emri, që kanë afërsi të jashtëzakonshme dhe bile kanë qenë edhe në dasmën e tyre. Pra the Pacolli, Kastrati dhe Devolli. Kjo nuk do të thotë asgjë politik. Politikisht, do të thonë se kjo është padyshim. Por megjithatë është një derë e hapur se s'paku për vështërsi, por ajo që na duhet Trumpi më shumë dinë këtë kohë, premtimi i tij se çfarë do të bëj me prokurorinë e cila është amerikane në gjykatë. Para se të shkojë te kjo, se kjo është kryesore, Berat. Grenelli kishte shpresa për sekretar shteti. Ne shumë tha që nuk ka asnjë, zero shpresë për arsye të hetimit që i ka hapur Kongresi për çështjen e ndërmjetësimit për biznesin. Ama e humbi Kongresin. Demokratët e humbin Kongresin. Cili Kongres? Po ai ishte. Ja, po. Nuk mund. Ti mendon që Grenell ka shpresa për sekretar shteti? Besoj që është favoriti kryesor për sekretar shteti. Është me atë Robert O'Brien, i cili ka qenë
kryetar për siguri kombëtare në Trumpni, edhe Grenell që ka qenë shefi inteligjencave agjencive inteligjente, këta dy unë besoj që janë garë për sekretar shteti, besoj që ma favorit është Grenell se O'Brien. Por gjithsesi ai do marrë një pozicion të rëndësishëm në administratën Trump. Shef, fotografia e takimit Trump me Vladimir Zelenskin është Grenell, është takim me ta. Domethënë pika më neuralgjike e politikës jashtme do të jetë Ukraina, ma urgjentja. Domethënë që do të përballet që ditën e parë në takim është Grenell me Trumpin edhe me Zelenskin. Kështu që është edhe një mesazh, edhe në një intervistë që ka dhënë në Newsmax Trump full për Grenellin që si favorit, do të spajtona me Grenellin sa i përket preferencave seksuale sepse përndryshe do ishte. Ka dy gjëra interesante para se të kaloj te gjykata speciale dhe Thaçi. Pak më parë vendosa deklaratat e Berishës dhe Ramës, të dy shumë entuziast për Trumpin. Po. E para, Berisha kuptohet, entuziazmi i Berishës vjen nga fakti që sankcionimi i tij si non grata që nga administrata Biden. A ka shanse që administrata e Trump ta heqë këtë vendim dhe a mund ndryshoj diçka? Partia Demokratike ka raporte me Partinë Republikane. Administrata Trump ta shikot durë të lira me zhbët çdo gjë që kanë bërë administratat e kalume me mbojt çdo gjë që i levërdis këtëre. Po. Dhe më thonë, në marrëvesh në raportet me botën, do ta kenë qasin pick and choose, dhe më thonë, qka dhe që i levërdis të mbon, po. Qka dhe si levërdis të t'hiqe, edhe pas taj dhe tëtë në jemi administratë e rej. Besej që nuk kanë kur gjo kundër me heqë, unë bile besej që edhe Rama s'ka kur gjo kundër me heqë Berishën. Po. Dhe më thonë, nuk e pengon as Ramën heqëja Berishës. Prej listë të zezë. Po. Sëpse është diçka më madhe pëse Berisha është në listën e zezë. Dhe më thonë listën e sankcionumëve. Kështu që besoj që nuk është nej, edhe në komunikimin që kom posë ma herët, ju tash, mos ke shkërtuona me Grenell, kemi diskutu për Berishën. Po, kanë qenë parë se fitosh zi. Edhe çfarë po, është Grenell? Po, që është e padrejtë mbajtja Berishës aty. Është e padrejtë. Është e padrejtë mbajtja Berishës listën e zezë. Gjithë e dimë që është e padrejtë mbajtja e Berishës listën e zezë, sepse nuk është Berisha pe tipave që do duhej me kon listën e zezë të zëratës. I pari në i pari. Domethënë nuk ekziston ajo. Fëmëzi, është një gjë interesante për me thonë shumë shkurt. Për fatin tonë, e kjo mund të jetë edhe fat i mirë dhe fat i keq. Po. Donald Trump nuk është ideolog. Domethënë ati kur thonë është pro shqiptar, është anti shqiptar. Trumpi nuk ka kso opinion, domethënë, sepse ai nuk është, domethënë nuk është dogmatik Trumpi. Trumpi nuk ka qendrime pro ruse, anti ruse, pro kineze, anti kineze. Është kontraktual, është pragmatist. Jo, jo, pragmatist, absolutisht. Po, pra nuk është ta zëm sikur John Bolton edhe ata titant e politikave të mëdha. Që vinin nga lufta e ftohtë, nga lufta e tjetër. Ky do ta shëjë interesin e Amerikës, edhe çësia ti është kush më ndërmuan e dua atë. Po, shumë interesante. Vazhdo, çfarë mund ndrojë për Berishën? Ka shanse? Nuk e di, un nga ka Trumpi si njeri dhe me prapavit biznesit, ajt din me marrë vendime dhe kryetari, një kryetar Amerikan e ka të drejtën e të bëjë gjërat tila. Edhe pse un po tham që shumë vështirë është të hyet në kësi procedura. E di, sot e kësaj dite, ka 30 vjetë që e në listën e zezë njerëzit edhe të luftës Macedonisë edhe të Kosovës. Une nuk du të them, por një gjë di që edhe pse Berati e ka mik Grenellin, Grenell nuk do të prek sekretarin e shtetit. Nuk do bëhet sekretar e shtetit. Bill Hungert është një senator i Tennessee-s i cili është ndoshta më njeriu që influencon më shumë tinë në të republikanët. Spaku kështu në analizat e asaj që thonë që kush është njeriu i cili e dëshiron këtë post dhe që insiston në këtë post. Dhe na e dim që senati se sa i fort është kur e shtyn një kandidat. Po nuk po thëmë që mund jetë sakt, ajo që kam informacion, dhe më thonë është kjo. Ndërko, po? Vetëm shkurt, dhe më thonë, Trump kërë kanë pytë për mandatin e portët, unë jëmë pëndu vesh për një gjohë. Po. Që si këmë posë gjithë njerës lojale ofër vetës. Po, dhe më thonë, ka po kompromise, ka morë Jeff Sessions, i ka morë nga strukturat e partisë. Partisë, po. Ta shtetën e kam qëllim njerës lojale mi posë në pozitë në administratë. Sepse gjitha ta që i ka porë pi partisë, si kur ai Kelly që ishte shefis ofit, gjitha ta, ata u qunë, u largunë, edhe e goditën Trumpin kërë ndonë. Pa e të godit edhe Ivanka, e gjatë shenar ajo ishte e para që ikë. Ja, qëre, dhezëm, të Ivanka poshtë ishte një shkrim New York Timesit, ku është Ivanka? Unë nuk mendoj që Ivanka ka probleme me Trumpin, unë nuk mendoj që Jared ka probleme me Trumpin, bile ai thot, në momentin që fiton Trump, në New York Times e jepi një intervjiz Jaredi, thot, në momentin që fiton Trump, unë e thot, do të shkoj atje. Dhe më thonë, mirë po, ata e kanë lënë, është Lara që ka morë primatin për me vëheqë,
edhe këtë konventin që e ka u thishtë, edhe po, besoj që nuk ka probleme Xhareti me Donald. Ndërkohë që, po aq entuziast është Rama, raportet e Ramës me Trump, ndryshon gjë? Rama, realisht pas asaj... Se Rama, raportet i kishte shumë mira dhe me administratën e Harris. Do të thënë me Biden. Rama e ka pas bazën kryesore në New York. Te plaku i vjetër dhe na e dim, po. Përndryshe, vatrën fal, Harris sa po ja uroj fiturën Donald Trump? Ma në fund. Po, edhe? Dhe Soros realisht ka influencuar shumë në departamentin e shtetit. Jashtë të departamentin e shtetit, influencimi e NGO-ve është i pak në Amerikë, se nuk mundet. Por aty, edhe stafi i Sorosit, i cili ka qenë shtetit departament, sa herë ka ndratë qeveria demokrate, është këthy dhe ka punuar me nda administratës dhe projekteve të Sorosit. Tash, si do jetë kjo, nuk e di. Rama, ka lidhje me Trumpin? Natyrisht. Personale? Natyrisht, po. Me Trumpin, Trumpin, apo me familjarët e ti? Po familjarë, me gjitha të, na jemi të gjithë ata cilët ndikohemi nga familja. Dhe, aje ka një... Me cilin ka lidhje, Rama? Në Xhareten edhe Ivankën ka një... ka edhe miqësi familjare. Dhe me thanë, familja Rama dhe familja Ivankës, Xhareti dhe Ivanka, kanë, po themi, takime për debatuar për çështjet të cilat janë, nuk janë vetëm të... Ndërkohë që po ka që interes është çështja e investimit të Jared Kushner dhe partnerëve të tij në Shqipëri. Do ndodh? Këtu e kam tash, nuk e di se tash Trump është në një pozicion i cili është kryetar i Amerikës dhe proceduralisht kur e merr një pozicion, konflikti interesit më njëherë mund të jetë temë bisedës ose temë e polemikave. Dhe mund të hapi debate, mund të hapi debate tjera. Nëse nuk është rregulluar deri më tash, dyshoj që mund të ketë. Për atë unë kam parë që ke qenë me Grenellin gjatë verës në bregdetin shqiptar. Për kafes ka rëndësi për. Grenelli ka qenë një nga ndërmjetësit për të sjellë investimin e Jared Kushner në Shqipëri. Do ndodhë si investim? Klasin për Sazanin, projektin e Sazanit. Si ma gjitha gjasave do të ndodhë, edhe javlen me u përmen këtë, do më thonë Trump nuk është pi politikanëve që kujdeset shumë për via korekcisë dhe gjona, do më thonë, aj, bile bënë qartë edhe vetë publikisht, nuk e pengojnë sulme që ju kanë bo. Kështë e shkrimi për konflikt interesi e këso gjona, të rodi shka për ndodhë. Jo, s'ka gjë. Okej, pra, ajo do të ndodhë, besoj që... Tu po fluturoj gjëja shonë Rockefeller Center, ka klasa jemi, po... Besoj që dhe do të rritët interesimi, shumë mirë, do më thonë, unë jam absolutisht iknoqën, sepse që që thashtë edhe në fillim. Po të kështë unë zgjedhjet Trumpja, jep të Rama prapë investimin? Po, ja jep, sigur. Ja jep të thëmë? Dysho. Jo me entuziasmin e njëjtë. Ja, mirë për entuziasmin. Varësisht. Ja, ja, Rama kur është pytje, kur është me pytje zhvillimi Shqipëris, asë me nënë dy jetë. Dhe të pëkonë me fatë për një gjo. Se? Dhe më thonë, një dhëtë me, dhëtë pesha shqiptarve, shumë mirë që është Shqipëria, dhëtë me te i kalu peshen e servis, sepse mos të harrujmë. Që Trumpi ka lidhje shumë forta në servis. Ka, dhe më thonë, është prapë për thamë, është kontraktual, shqyqyr që kemi bregdetin, shqyqyr që kemi Sazonin, shqyqyr që kemi Zvërnesin, shqyqyr që kena që kami i dhonë e mi marë. Por roli Sorosin përgjithsi mas fitores Trump, ka qanë një përplasje shumë fort në dystyre. Për mu gjaj që më ka që ditë mas shumë ti ever është, qysh është Roma mundshme me pasë edhe me Sorosin edhe me Trumpin. Dhe më thonë, kur kjo enigmë... Po si mund t'jesh edhe me Erdoganin, edhe me Sisin, edhe me Viktor Orbanin dhe me Sorosin. Nëse ka ditë... Bërat, kjo është pragmatizmi një bandit... More, one po për Romën shumë mirë, one se kam problemin, se kam problemin asma ta. Po, dy polet, nëse ka polet kunder ta, janë Sorosi edhe Trumpi. Sorosi u investua që Trumpit mos fiton dhe zgjedhjet në Amerikë. Me gjithë makinerinë e mundshme. Kamala Harris është njëri Sorosit, dhe më thonë. Është investu me për Sorosit. A zbet roli Sorosit në institucionet amerikane me këtë fitore? Pra po thëmë, është rrenje e rendit liberali demokratik në cilin ka investu mësë shumë të Sorosit. Dhe më thonë, këtu në menoj merë fund, sepse janë 4 vjetë Trump, pastaj do të kesh J.D. Vance, pastaj është që që ka ndodhë, fërzi. J.D. Vance duket që është kandidati i kandidatit. Nuk pas një dyshim, sepse është zë vëndës president, edhe a shkon... Pa tjede, anë automatizëm. Automatizëm, shkon për vëndës dhe smerët në i vëndim. J.D. Vance, Elon Musk, kë indiani që do tjetë pjesë e kabinetit. Dhe ekipi ri i ka dhonë kom, dhe më thonë, i ka dhonë kom filozofis MAGA, sepse MAGA ka qene që orientu me si koncept.
këta do ta bëjnë ideologji magën. Domethënë që kjo ekip i ri, ku nuk janë republikanë vjetër, këta do ta bëjnë magën mu dok si koncept politik. Kjo është ajo që quhet trumpizmi, i cili nuk ka lidhje drejt për drejt me politikën e vjetër. Antipodi i Sorosit. Është e kundërta. E ti mendon që Trumpi po hap dhe një periudhë pra që JD Vance mund ketë shanse për më tutje e për fashtuar. U hap një periudhë, Fevzi. Shumë rënimi madh është ky, Fevzi. Rënimi madh i demokratëve, i demokratëve. Dy raste që i patëm mun e ti, një policit edhe një taksisit. Po u shokuar, njerëzit i kam dapuar. Janë elementet që i flasin gjithë. Që liberalizmi ka dështuar, që liberalet të cilët kanë qenë afër Kamalës, Bidenit, e kanë tepruar dhe kanë krijuar pasiguri, e pashë e përmendën kaosin, kaosin si element kryesor. Prandaj, edhe pse është në racist Trumpi, a ishte egjiptian, ta unë e votin e akum do Trumpit. Këtu janë elemente të cilat realisht e ndërtojnë rëfimin pse trumpizmi është aq i fortë. Edhe pse shtresat e reja, ose rinia, dhe pleqet që në bashku, që zakonisht nuk ndodhë. Që nuk ndodhë, po, edhe votu së të rinjë dhe... Edhe të vjetër jenë bashku në një pikë për me votu Trumpin. Kjo dhe me thonë është një zhgënim i madhë. Në fakt, në qofë se zgjedhja e Trumpin 2016 nuk quhet dhe një aksident, kësaj here një gjë është e sigur. Nuk është më zgjedhja aksidentale. Trump ka ardhur sepse kërkonte, Amerika kërkonte një figurë që të zbatonte një filozofi që ai e nisi që gjatë qeverisjes tij, por e konsolidoi dhe në vitet e... Ajo festia për gjegjes. Edhe pse jam egjiptian dhe ajo është racist, unë e du tha që fëmijët e mi të jenë sigur dhe ta kenë mos kenë frikë. Sepse ai merr vendime tha Kamala Harris nuk merrte asnjë vendim. Në fakt, për Shqipërinë duket se çështjet nuk ndryshojnë shumë pavarësisht politikës brendshme shqiptare. Në vitin 1992 opozita kundër Berishës, siç e fituar zgjedhjet, u entuziazmua nga zgjedhja Bill Clintoni duke menduar që republikanët e George Herbert Bush, pra Bushit vjetër, ishin shumë të lidhur me PD-n. Në fakt ishte pikërisht Clintoni që solli për vizitën e parë zyrtare, domethënë shtetërore, Berishën në Shpinë e Bardhë, mori vendimin për Kosovën, pastaj u entuziazmua kur fitoi Bushi duke menduar që do ndronte diçka pala tjetër. Në fakt Bushi erdhi dhe deklaroi frazën e famshme "Time is now", që do thotë që administratat amerikane nuk i varen më nga nëse janë të majtë apo të djathtë, nëse janë demokrat apo republikan, raportin në Shqipërinë konstante. Por te Kosova ka diçka që luhatet. Pika e parë e Kosovës lidhet me gjykatën speciale dhe gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakup Krasniqit dhe të tjerëve që janë sot në Hagë. Berat, më ke thënë, nuk e di sa i qëndron një desë, që grenë edhe shprehur që ata janë atje pikërisht sepse donin të bënin një marrëveshje në Amerikë dhe për këtë arsye ata nuk meritojnë të jenë atje. Sa po lexova edhe një gjë, Fox News lajmëroi që Jack Smith po largohet nga DOJ, nga Departamenti i Drejtësisë, gjitha rastet e tij po rrëzohen që i kishte ndaj Donald Trumpit. Është lajmi i fundit tash. Po, po ai s'largohet nga gjykata speciale. Jo, është i larguar nga gjykata speciale. Atje është pjella e tij, domethënë është akt akuza. Sepse ai s'është atje, ai kalon ka orë. Po, domethënë sa është e rëndësishme për Trump dhe për Grenell që legacy, trashëgimia e Jack Smith me ushu. Po pra, po akuza ti është gjykata speciale. Po s'është akuza ajo, domethënë ajo është një hetim. Ajo është një montazh politik. Domethënë, dakord pra, ajo është ajo ka. Ai rrëzohet kur akuza ti. Jo, ajo është janë disa forma si shkon drejt fundit tribunal special. E para. A ka bullmet Trump ta ndryshoj? Ka, je i sigurt për këtë? Ke informacion apo amendje? Kam informacion 1000% që ka bullmet për ta ndryshuar. Ka bullmet për ta ndryshuar sepse nuk mundet komplet. Ajo çka ka ndodhur në Hog, edhe pastaj bart ja asoj në Amerikë është i njëjta gjë. Domethënë, Jack Smith e ka arrestuar Hashim Thaçin. Një vjet para si mu bo akt akuza. Një vjet është arrestuar Hashim Thaçi pa pas akt akuzë për me parandalu Donald Trumpin. Që të po, që të firmoste marrëveshjen në Rose Garden. Shpinë e Bardhë, po. Hear me out, që të jenë, dëgjëm. E kanë morë në aeroport. Po, fakti që atë e morën në avion kër ishte njësër drejt Washington. To Grenell, para do kohëm ka thonë, dhe më thonë, kjo është pengesë e Jack Smithit, sepse u po që është instrument politik Jack Smithi i partisë drejtësi demokratike, kur ai pastaj kaloi prej tribunalit edhe shkoi pas Trumpit atje. Direkt në departamentin. Është e njëjta gjë, domethënë Trump ka dashur të shkojë të vizitojë Hashën në Burg. Është vërtet kjo? 1000%. Është vërtet kjo, Baton? Le të them drejtë narracioni për Hashim Thaçin u shkriu në Kosovë dhe në Shqipëri. Ekzekutimi e ka bërë Jack Smith.
na nuk mund të mohojmë që ka qenë një farë rëfimi i cili ka qenë aqi zhurmshëm, aqi përditshëm, sa ashim faqi, vetëm është dashtë e përgatitet një farë akt akuze që fare e ka bo Jack Smithi për të lumëtëruar të gjithë. Na mund të flasim tash mas një periude... Po ka dashur vërtet Trump të vizitoj faqin Hag? Nuk e di se unë nuk komunikoj me Grenellin se nuk më pëlqen si mënyrën rëfimit, nuk më pëlqen sharlatanizmi ti, edhe pse më thonë që është i zgjut, por nuk është tip që unë e pëlqej për komunikim, edhe mënyrën se si i qasit probleme. Por, a e ka për obligim, për asysë është i pari, i cili e ka lajmëruar sekretarin e drejtësis, në atë ko për udhëtimin e Zotit Hashim Thaçi, edhe për sekretarin e drejtësis për shuhurjen e gjykatës speciale, ose kthimin e gjykatës speciale në Kosovë, më saktë. Po. Dhe sekretari i drejtësis, pastaj, i ka dërguar, e kanë për obligim procedurësht me dërgu në State Department, dhe State Departmenti, realisht për me Jack Smithit, ja ka ngrita këtë akuzën, që ishte një lloj tradhtie për Trump. Ka shanse Thaçi që të Thaçi dhe tjerë të... Se di, Verzo, dush me qenë shumë i fort politikisht, dush me qenë Trump e përmbi Trump. Ofezi, që ta marrësh atë vendim. Që ta marrësh atë vendim. Nuk e di, evropianët janë mrenda kësaj, dëshira me më dhe imja do tishte që se paku të kthehen gjykimin Kosovë, që mos ta marrin Damken edhe Vulën e një ushtërie që ka kryqërime lufte, tjerat janë pastaj individet janë rregulluar rrugës. Në dëzëm e vëmendje, para se të ishte Jack Smith, prokurori ishte Shvendiman, po. Cilin e shkarkun demokrat, në momentin kër ajs ka pranu me ngrita këtë akuzë kundër Hashim Thaçit, sepse ka thonë s'kemi fakte për këtë akuzë. Po. E kanë sjell politikë. E ka majtë një gjërat në Polonë. Po, dhe më thonë Shvendiman, i cili e ka hetu Thaçin. Po. Ato e kanë shkarku kur ka deklaru s'kemi fakte për këtë. Edhe kanë sjell Jack Smithin, ka thonë, ma lejoni musën me fakte dhe pa fakte ngritja këtë akuzën. Çka mundën me bo administrata Trump, sepse prokuroria i takon Amerikanëve, me sjell një prokuror normal aty, i cili të verifikoj faktet, kemi bazë dhe we drop the charges, i hedhim poshtë akt akuzën. Po, kry procedura... Po, mirë dhe se tashtë nuk mëra mu bo politikisht korrekt, sepse është zjedh në kryt Amerikës njëri u ma jo politikisht korrekt në botë. E nëse dojmë me konë korrekt me faktet, është me drop charges, sepse është politike. Trump dhe Albin Kurti. Albin Kurti nuk i ndihmon as Zoti, e lemë Trump. Pse? A ju jeni të dy i soj kundër Kurtit? Jo, ja, nuk e kam, është kryeministri më i keq që ka pas Kosova. As nuk din me ndërtu marrëdhënie, as nuk din me ndërtu politika, dhe as nuk din që ti përjetoj politikat si një betejë. Por, a është konfliktual. Konfliktual me Evropën, konfliktual me Amerikën, konfliktual me demokrat, konfliktual me... Ku do t'a bëjë vendin, nuk e di. Do të më thonë, kështu nuk bëhet politika. Pra ndaj është i dëmshëm. Dhe shkom që i thëmë ati, Trumpi nuk i ndihmon ati, asë nuk i japë për parësi. Ai politikisht do të duhe të ishte i vdekur për asysi i ka bëhet dëmë Kosovës. Gjdo ditë e ti... A i ka ka që të tensionore raportet me Trumpin? Me administratën, se me Trumpin, se do kështë? Se, Fevzo, me thonë që i ka tensionore, kjo është perandori. Ti mund të avonosh një proces. Po këta nuk të rihiqen nga ato që bojnë. Që për të tregoj një... Problemi... Po... Dhe më thonë, gjatë kohës kur Kurti është zjedh në shkurt viti 2021, Richard Grenell ka kërku takim me Kurtin disa herë, për mes telefonit, asë njerë se ka hapë telefonin, asë njerë se ka pritë në takim. Dhe më thonë... Jo, Kurti bërë dhe thirrje për të votu Bidenin para 4 vitesh, kësa herë nuk u përfshin. Përfundej gjitha, jo, unë zjedh Biden, Grenell ka komuniku me rajonin, dhe më thonë, ka bo në Shqipëri, në Serbi, gjitha, ndej, ka kërku takim me Albin Kurtin. Albin Kurti kur s'ja ka hapë telefonin, kur s'ju ka përgjigjë në telefon. Ka mujtë veç mi thonë, alo, po, hajde pim ka një kafe, e rri. Edhe asë një herë, dhe më thonë, e ka ndërprej, dhe më thonë, nuk ka dasht me kam komunikë. Kam përshtypje, nuk përdor telefonin, Kurti. Që s'përdor? Jo, nuk e përdor. Ja, me Dejonin e përdor, po se përdor. Nuk e di, unë me Sadiu nuk e përdor telefon. Ja. Unë s'kam asë një dëshirë me komuniku me autist. Në, kam, aja për autist nuk po lidhje me atë. A, po për Kosovën përgjithsi, sepse Trumpi ka një raport jo të keq me, jo të keq po, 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 politikës, personel. A ka një raport goxhat mirë me Serbin, me lobin serb me Serbin përgjithsi.
Jo, pra unë mendoj çrë. Për shembull, Grenellin e ka dekoruar Kosçi. Para se me dekoruar Serbia. Po. Pastaj e ka dekoruar Serbia. Po, fushota orkestruame e kurtit të organizatës së tij okulte me nënvizu faktin që është dekoruar prej Serbisë, me injoru faktin që është dekoruar prej Kosçit, me dekoruar faktin që ka raportet mira me Romën. Domethënë, ata e kanë nënvizuar vetëm aspektin negativ, domethënë te Grenell. Sepse këta mendoj, jo këta mendoj, se kurti e din që kjo gjë është, domethënë instrument politik. Po, e kanë bindur një pjesë qytetarëve që ky është e madhe Amerika me punu për Serbinë. Nëse na dojna me pas secilin amerikan që komunikon me Serbinë në çeto ngjyra, atëherë na kena më uzelu për këtë botës. Kush është Serbia me pas ngrosh Trump? Domethënë se këta kanë gjuhën. Jo, ata nuk falëshim që. Po çe sharoke fezë. Po komunikimi na më avdi këtu me kën rrinë. Donald Trump vitin 1999, unë nuk jam fan si Donald Trumpit, nuk e du politikën e Trumpit. Ka qenë favor të bombardimeve. Trupave toksore. A i thëtë, unë nuk po pajtona me sulë. Edhe se pas në i rol, ka qënë thjeshti. Ka thonë intervjistë të Larry King dhe thëtë, nuk po pajtona me sulë, në thëtë se... Personajë që ditë që mama, pas i influencë ka qënë nga njerëzit më publikisht edhe bashkurët Amerikës. E vërtet, se di kush është... Luam ta këto ishte njeri protagonistë nga natyre. Po, po, po. Njeri protagonistë i është zakonshëm. Kërë ka mandatin dhe nuk konkuron për mandatin e tjetër. Vendimet e tij do të jenë historike. Nuk ka lidhje me vendimet që do të jenë ditor. Çfarë ishte Zelenski para se më kon presidenti i Ukrainës? Jo, bëj patjetër. Atëherë, ne kemi qenë rreth 1 orë gjysmë në transmetim. Tani do të kalojmë sportet e dyta publicitare në pjesën e tretë, një portret i Donald Trumpit, përgatitur nga gazetaria Elida Marvataj. Një portret i një personazhi shumë interesant, do me shumë kontra me shumë kontravers, po një personazh publik shumë më herët sesa të bëj kandidat për presidenti SBA-s. Nesër do të vijojmë të merremi rreth 30-35 minuta me zgjedhjet amerikane drejt për drejt nga New Yorku dhe më pas do të kemi një prej intervistave më të bukura, më interesante dhe padyshim më historike që un kam pasur në jetën time. Monsignor Vincenzo Paglia, ish drejtues i Sant'Egidius, komunitetit Sant'Egidius, sot një nga pozicionet më të rëndësishme në Vatikan, njeriu i cili mori rrugovën nga pengu i nga robëria e Miloševićit dhe çoi në Rom. Njeriu që negocioi marrëveshjen e arsimit në Kosovë. Njeriu i pari i Vatikanit që hyri në Tiranë, takoi Ramizalin dhe bindi atë të lejonte besimin fetar dhe të hapte kuvendet katolike. Prifti i parë që shkelin Shqipërinë komuniste. Njëkohësisht, njeriu që organizoi takimin më të famshëm të fundit viteve 80, atë midis Papa John Paul II dhe Gorbachevit. Njeriu që çoi sekretarin e parë të Bashkimit Sovjetik në Vatikan, rrëfen për herë të parë në Shqip dhe këtu kemi edhe një teknikë të jashtëzakonshme se kemi përdorur inteligjencën artificiale për të riprodhuar zërin e tij pas përfitimit, se intervista është në italisht. Të parë në intervist ku rëfen me një kujtes të jash zakonshre, jo rasisht, a i është një prej njerëzve më të rëndësishëm të globit, dhe jo rasisht, a i ka dhenë një rëfim magnitës që o të ndishtin nesër. Spotet publicitare, portreti Trump, nesër vazhdojmë me Monsignor Vincenzo Paglia.